Doni i Kosovës RTK. Dhe nisim shpalosim grupet shoqërit kulturore artistike, ansamblet folklorike që do të pasurojnë dhe begatojnë skenën e këtij festivali. Në fillim vjen shoqëria kulturore artistike Zëri i Llapushës, Malishev. Kënga e parë është folklorike, Vin Vaporat, këndon Nuhi Dobruna dhe Shaban Bytyçi. Dhe do të vazhdojmë me të tjera këngë. Florinda Dobruna sjell këngën Ditët po kalojnë, ndërsa Angel Berisha paraqitet me këngën Diell dhe Han. Dhe në mbyllje të programit të Zërit të Llapushës është një balle me motive popullore. Thank you.
I'm
Emotra!